أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Të gjitha falënderimet, adhurimet, lavdërimet me merit vetëm Allahut krijuesit të absolutit takojnë. Salavatet, selamet tona, duat tona më të ngrohta ja shprehim, ja adresojmë njeriu të zgjedhur prej më të zgjedhurve, halkës vulës së pejgamberisë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan po e pasojnë dhe që do ta pasojnë rrugën e pejgamberit sallallahu deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshikues, vëllezër dhe ju motra, kudo që jeni duke na ndjekur nëpërmjet televizionit Besa. Ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti të madhit Allah qoftë mbi ju, familjen e juaj dhe të dashurit e juaj. Sikur që jeni të informuar të nderuar me, jemi në emisionin para iftarit ku si çdo herë po mundohemi me hoxhallar, mësues të fesë islame që t'i trajtojmë, bashkëbisedojmë tema të ndryshme, tema këto që edhe neve këtu do të na këshillojnë dhe do të na uzojnë, por padyshim që këto do të jenë këshilla dhe uzime edhe për juve. Prandaj, për të folur për temën familja, dhurata që nuk duhet keq përdorur apo në këmbët, që do të flasim pra për këtë temë, kemi ftuar hoxhën e nderuar Enes Efendi Limani, ku hoxhës e nderuar i dëshiron mi së ardhi. Hoxh, mirë se erdhe dhe falenderoj për ftesën që jeni përgjigjur. Selamu alaikum, mirë se u gjej. Allah e nderoft. Enes Efendi, tani jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, jemi në ditën e 5 dhe si çdo herë fillim të muajit e bekuar jemi munduar të flasim për tema që kanë të bëjnë me muajin e bekuar, për të muajin e Ramazanit. Po sot pakës do t'i kushtojmë pak një veçanti tjetër, pra një temë tjetër, pra si temë e keni përzgjedhur familja, dhurata që nuk duhet keq përdorur, që duhet shumë të mendohet rreth kësaj. Paraprakisht, para se t'ju bëj pyetje rreth temës, kisha pas dëshirë t'ju bëj pyetje sikur që e kanë bërë pyetje çdo hoxhë, çdo imami, Ramazanin si vjet, pra Ramazani vitit 2020. Është një farë Ramazani krejtësisht tjetër nga Ramazanet e tjera. Ju si imam, si hoxh në lagjën ku bëni imamllëk, si është atmosfera, si mendoni tani ky Ramazan me Ramazanet e tjera, çfarë mund ta thoni? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Falëndëruar qoftë Allahu xhalla shanuhu wa xhalla xhalalu. Selamat, salavat dhe përshëndetjet tona qofshin mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë besimtarët. E falenderojmë Zotin e Madhërisëm për krejt mirat të panumërta që Zoti i Madhërisëm na ka dhënë neve dhe u ka dhënë gjitha krijesave në fytyrën e tokës. Dhe të njëjtën kohë në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, lutim Allahun xhalla shanu kur i pranon duat e besimtarëve, veçanërisht para iftarit, që Allahu xhalla shanuhu neve, familjeve tona, teleshikuesve, familjeve të tyre, gjithëve atyre që kanë halle, brenga, derde, Allahu xhaleshanu më na largue. Amin. Sepse Allahu xhaleshanu është falës, e don faljen. Andaj neve i kërkojmë Allahut me na fal. Nëpërmjet faljes Allahu xhaleshanu, Zoti i Madhërisëm, na i largon edhe telashet edhe brengat. Dhe lutim Zotin e Madhërisëm po ashtu që Zoti më na i begatue familjet tona. Amin. Shoqëritë tona, miqësitë tona, dashamirët tonë, po ashtu edhe neve me mirësi, me urtësi, me butësi, me ëmbëlsi, me dashuri, me gëzim, me hare, me bereqet dhe me gjitha të mirat me të cilat Zoti i Madhërisëm i begaton robërit e tij të ndeshëm. Padyshim që ky Ramazan, i cili ka ardhur në zemrat e besimtarëve, e ka vendin e posaçëm. Në këtë fatkeqësi, e cila po thon fatkeqësi që na ka goditur për shkak të kësaj pandemie, ky Ramazan ka ardhur si gëzim dhe me i fladit dhe zemrat e sicilit besimtar. Është një përkushtim që besimtari, duke llogaritur gjithë këtë telashe, duke llogaritur gjithë këtë karantinim që e kemi brenda shtëpive tona, duke llogaritur gjithë këtë breng që e kemi, Ramazani na ka ardhur si një fllad i zemrës tonë, si një gëzim i zemrës tonë, dhe padyshim që në familjet tona është krijuar një harmoni, është krijuar një bereqet, është krijuar një mirësi, është krijuar një dashuri ndërmjet nesh. Po në anën tjetër, padyshim se çuçi kanë përmendur edhe kolegët tonë, paraprakisht, para nesh, neve na ka gjetur që nuk kemi mundësi me qëndrua afër njëri tjetrit me xhamat. Nuk kemi mundësi me i fal xhumat bashkarisht. Nuk kemi mundësi që me qenë edhe xhamati me ne dhe ne me xhamatin. Pa dyshimin më të vogël, se cili hoq është i përmalluat për xhamatin e vet.
Po aq sa është edhe xhamati përmalluhet për xhamin dhe për hoxhën e tij. Jemi të përmalluhet për muezinat tonë, jemi të përmalluhet për me i fal namazet të bashku. Po në anën tjetër e kemi gjetë një xhamat të ri, e kemi gjetë një xhamat që brenda familjarëve tonë po bëhemi imam, po falem besa dhe fëmia me ne, po ka ndonjëherë pauza në mesin e namazit të taravis, po bisedojmë, po tregojmë ndonjë ligjërat. Për këtë arsye prap po vinë ato që po them se e gjithë kjo neve që na ka ndodhur duhet me kalu me sabër, me durim, duhet me kalu edhe me qenë besimtar, sepse Allahu xhaleshanu prej mirësive që besimtarët i begaton është edhe sabri. Pikërisht edhe në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, besimtarët bëjnë sabër dhe nuk hajnë dhe nuk pinë. Besimtarët bëjnë sabër dhe largohen prej çdo gjaje të cilën e ka ndaluar Allahu xhaleshanu gjatë këtij muaji të bekuar. Ndërsa do bëjmë sabër që edhe në këtë muaj, duke ja bashkangjitur edhe lutjet që Allahu xhaleshanu me larguar këtë pandemi, me na i fal gjunahet dhe e mira me i shërbyer njerëzimit. Kjo është esenca e Islamit. Nëse dikush kërkon reformë në Islam e ka të gabuar me çështjen, sepse vetë ardhja e Islamit është reformë. Vetë Islami është reformë për gjithë njerëzimin. Andaj çdo kush që i çaset Islamit ka me gjetë veten të reformuar, ka me gjetë veten në binar dhe ka me gjetë veten pikërisht aty ku dëshiron Allahu xhaleshanu si ligjvënsi kryesor. Andaj neve padyshim që Kur'anin e kemi lidhjen tonë shpirtërore. Zotën edhe ky muaj është muaj Kur'anit. Kushdo që ka me lexu Kur'an, kushdo që ka me qas Kur'anit, ka me gjetë qetësi, rahati në shpirtin e vet dhe me siguri, po them me bindjen më të madhe, pasi të kalon ky muaj shenjtë i Ramazanit, do të kalojë edhe kjo pandemi, sepse Allah Azza wa Jall për hatër të robërve të tyre, të cilët e agjerojnë Allahun Azza wa Jall, agjerojnë Ramazanin dhe e madhnojnë Allahun Azza wa Jall. Allahu xhaleshanu ashtu që ka premtuar robrit e mi, çka do që më lutën neve do t'ja pranoj. Andaj edhe Zoti i Madhërisëm thot, Bismillahirrahmanirrahim, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Të gjithë ata që më lutën mua, unë jam afër tyre dhe ua pranoj duat. E lutim Zotin e Madhërisëm që Allahu xhaleshanu më na i pranu duat, e më na bashku me xhamat, po edhe xhamatin me xhallarët e tyre të preferuar për ligjëratat e ndryshme. Allah i nderoft. Kur jemi tek familja, si temë që e kemi përzgjedhur Hoxha Efendi, me siguri s'ka dyshim se Islami do thotë e konsideron si një gjë shumë të rëndësishme. Padyshim që është një dhunti e madhe e Allahut të madhruar pra familja. Atëherë pyetja do të shtrohet kështu, familja si llogaritet në Islam, apo Islami si e konsideron familja? Familja në jetën e secilit njeri është institucioni më i rëndësishëm në të cilin do të ngrihet ky njeri në të ardhmen. Është shumë e rëndësishme me ditë si cili besimtar dhe si cili musliman. Kur në ditët e sotme kemi tema të cilët flasim çka e prish agjerimin, çka bën agjerimin të mirë, cila është punë të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me agjerimin, kur duhet me nal agjerimin, kur e tjera. Megjithatë, familja është direktiva kryesore e cila e formon një njeri me parime të shëndosha. Po marrim një shembull, unë një ditë pikërisht për këtë temë, të cilën kemi përzgjedhur për dëgjuesit tuaj dhe për teleshikuesit tuaj, unë kam bë një farë, po them kështu, një farë prove shkurtimisht në rrjetet sociale dhe i qita disa fotografi të vjetra, të fëminis teme, të kohës teme, kur jam kohën, domethënë bicikleta, kajnaka që kemi lujtë, elementet ndryshme, dhe të gjithë reaguan. Dikush me pozitivitet, dikush me nostalgji. Pse gjitha këto? Arsyeja është e vetme, sepse njeriu në kohën kur është fëmijë, njeriu kur është në familjen e vet, njeriu kur fillon murrit edhe mi marr hapat e para, e ka rahatin, nuk e ka brengën, nuk e ka telashët, ka gjithçka të gatshme. Dhe pikërisht e gjitha kjo i kthehet atit një nostalgji dhe e cila e rritën edhe e formon. Kishte pi aty në rasteve që njëri më tregoi ke filon bicikletën, unë kum pas marake, kum ble, ma kanë vje dhe mandena i ala, domethënë ajo traumi ka ngel. Për këtë arsye, nëse në një familje nuk është emri Allahu xhaleshanu, nuk janë elementet e Islamit, nuk janë elementet të cilat kanë lidhmëri me Allahun xhaleshanu dhe me Zotin e Madhërisëm, padyshim se kanë me shkaktuar traumë. Pse? Sepse ka me ndodh ose bela, ose telashe, ose ka me pas kriza brenda familjes, ose besa ka me pas edhe dhunë, që fatkeqësisht kohëve të fundit edhe po i shohim këto elemente të cilat nuk kanë bëjnë me karakterin e muslimanit bashiq fare.
është turp, është marrë një musliman me bon këto bela dhe këto telashe për të cilat policia ose televizionet e ndryshme për çdo ditë i hapin ose i nxjerrin në lajme të ndryshme. Edhe një gjë duam me thonë. Çdo kush që është mashtruar me filma dhe çdo kush që ka filluar me pa filma dhe ka menuar se brenda familjes ka më konë gjithçka pozitive, gabime ka. Sepse familja ka sprova, ka telashe, ka besa dhe mosmarrveshje her pas here, ka ndonjëherë vrejtje ndaj njëri tjetrit. Andaj po, janë të përditshmëri këto. Për këtë arsye nuk mundim me thonë që neve me ngrit në këtë pikë na jemi perfekte, jo. I lartëmadhërishmi është perfekt, i lartëmadhërishmi është i përkryet. Atit i takojnë këto cilësi. Neve i kemi këto të cilat i kemi. Andaj ballafaqimi me këto neve na bën që me qenë njerëz të familjes, me i dashur prindërit tonë, me i dashur bashkëshortët tona, me i dashur fëmijët tonë dhe me i dashur njerëzit të cilët neve na rrethojnë. Po unë po them një pikë që e kum cek edhe nëse nuk gaboj edhe kur e kum bën në literaturë. Kum thonë që familja në një farë forme është xheneti në të cilin njeriu e ka në këtë dynjë. Pse po them xheneti? Sigurisht i bazuohet në fjalën e Allahut Azza wa Jalla dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur po them i bazuohet në fjalën e Allahut xhaleshanu, sepse Zoti i Madhërisht çka po thot? Po thot pikërisht mas gjunohit në të cilin njeriu mundet me i përshkrua Allahu xhaleshanu wa xhala xhalaluhu shok, atëherë pa dyshimin më të vogël se gjunohi tjetër është ai i cili nuk i respekton dhe nuk i nderon prindrit e vet. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë për ato dhe thot prapë për tretën herë mirë për ato të cilin e ka arritur pleqninë e njënit ose të dy prindërve dhe nuk e ka fituar xhenetin. Domthonjë kjo jep me kuptuar që direkt njeriu i cili respekton prindrit e vet, i nderon prindrit e vet, i don prindrit e vet, u thot fjalë të mira prindërve të vet, pikërisht ka me pas xhenetin inshallah me lejen e Allahu xhaleshanu ve xhelalu. Dhe e dyta, çka ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam kur e kanë pyet kush duhet më kon shoqëri më shumëti, çka ka thonë baba, nona, dhe të tretë katërtën herë thot wabi, baba. Andaj çfarë do të thonë? Po do të thonë se në shumicën e rasteve ka raste kur pejgamberi sa ka thonë xheneti gjendet në thembrat e nonës. Apo pikërisht, mandej në rasti tjetër. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, ku shikon familjen e vet tri çika, i rritën, i edukon dhe i marton tek Allahu xhaleshanu do të jetë me mua kështu, në xhenet ka ngritur gishtat. Bashku. Dikush i ka pyet thot, ja Rasulullah, po kush i ka dy? Po të dhe kush i ka dy? Dhe transmetuesin këtë rast thot sikur ti kishin thonë dhe një do të thoshte edhe ai do të jetë me mua në xhenet. Domethënë tri raste, në tri pika kur po thotë që xheneti gjendet. Mandej na kur jemi te bashkëshortja, pejgamberi alayhi salam, shiko, sa është vajse pa martuar, kur është në respektin e prindërve, përsëri do të fitojnë shpërblimin tek Allahu xhaleshanu për xhenet. Madje edhe tek kur vjen te burri vet, pejgamberi alayhi salam ka thonë, nëse dikuj do të urdhëroja për respekt, në qenë respekti do të urdhëroja bashkëshortën që mi bëbë respekt bashkëshortit vet. Për këtë arsye do ta fitoj dy herë xhenetin, një herë atje dhe një herë respektin ndaj bashkëshortit vet. Për këtë arsye familja brenda është një xhenet në të cilin mundim me fitua sa herë neve dëshirojmë mu qas ndaj prindërve tonë, ndaj sjelljes bashkëshortës me bashkëshortën tonë, mandej na pasojnë me vlat tonë, me vëllezërit dhe me motrat edhe marrë me rand. Për këtë arsye, secili element që neve e marrim këtë jetë e ka piknisjen prej familjes. Një familje shëndosh, pa dyshimin më të vogël se do të jetë një familje do të nxjerrën njerëz të cilët nuk i takojnë më vetëm familjes, nuk i takojnë më vetëm shoqërisë, nuk i takojnë vetëm qytetit, nuk i takojnë vetëm shtetit, po i takojnë gjithë njerëzimit. Andaj, secili njeri që në këtë dynjë e rritën një vllad vetin, e edukon me mirësi dhe ja mëson fjalën e Allahu xhaleshanu, tek Allahu xhaleshanu ka me pas përpos shpërblimin, ka me qenë krenar edhe në këtë dynjë, po edhe në dynjën e ardhshme. Jo rastësisht paraardhësit ton, vetëm nëse hypish në kalan e qytetit, edhe vetëm nëse shohësh në qytetin e Prizrenit gjithë këto xhami, gjithë kjo trashëgimi, gjithë këto elemente të bukura, kemi ndërtuar diçka të bukur. Besimtarët e mëhershëm kanë ndërtuar diçka të bukur. Kemi lënë gjurmë këtë jetë. Andaj edhe ne për çdo ditë të lëmë gjurmë, ndoshta nuk kemi mundësi me shkruar ndonjë libër, ndoshta nuk kemi mundësi, po të bilet paktën ta edukojmë një vëlla ton, bilet paktën ta edukojmë një vëlla i cili na fal xhenazën, apo sa raste kemi në xhaminat tona në të cilat vin të rit, i bien prindrit e vet të vdekur dhe nuk hyn mja u fal xhenazën.
ja falin koqit, ja falin dashamir tjerë. Ai nuk hin, ose ana sjelltas, sa prindit i ka vdek fëmia dhe ka prun fëmijë dhe nuk hin vetëm ja fal namazin. Domthon, kjo është kulmi së keqës, po thon fatkeqësisht. Domthon, edhe për vdekmi nuk ja bën respektin për me dërgu tek Allahu xhaleshanu ve xhelalu. Kur gjë mos bëjmë fshna. Bile tu mësojmë fëmijëve ton faljen e namazit. Bile familjes ton këto rrethana kur jemi në karantinë tu mësojmë faljen e namazit. Pse më jam mësu faljen e namazit? Sepse çka thot Zoti i Madhërisëm? Na kanë pyet shpesh, hoxha Efeni, për neve apo lutnu? O, na lutna për gjithë. Na ka mësu Allahu xhaleshanu kur thotë Rabbana gfirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. O Zot, falna neve, fali edhe prindrit ton, po fali edhe gjithë besimtarët ditën kur japim llogari. Andaj, nëse ti e ke edukuar një vlat me fal namaz, nëse ti e bo sebeb me mësuar dikon për me fal namaz, pa ju mungu e namazi, pa ju mungu shpërblimi namazit atij, gjithmonë do ta kesh edhe ti këtë mundësi. Nëse ti e bo sebeb me ndërtu një xhami, nëse ti e bon sebeb me shtruar një rrugë, nëse ti e bon sebeb me mësua e vladin ton një ndihmuar të varfëve dhe me qenë ai i cili ka me lënë gjurmë këtë fytyrë të tokës, ty si prind kanë me të shkuar gjithmonë shpërblimit. Për këtë arsye, ke dëgju kur i bëjmë duat e hatmeve, duat e ndryshme, që aty përmendet jo vetëm për prindin lutja, po edhe për ustadin, për mjeshtrin ton që na ka mësua, edhe për mjeshtrin e mjeshtrit. Për këtë arsye, edhe ndikimi familjes ka impakt të jashtëzakonshëm në ndërtimin e formatit të një qytetari ideal, të një besimtari ideal. E veçanërisht në këtë lojë, po them unë kushtimisht në këtë lojë, ju kishëm lut motrave tona dhe ato të cilat po na dëgjojnë që le të jenë akteri kryesor të cilat do t'i edukojnë fëmijët e tyre. Pa shatmadhin Zot një që është i vetëm dhe i pashoq. Një non muslimane që e edukon fëmijën e vet, ajo non nuk ka për ta prek xhenemi. Ajo non do t'jetë tek Allahu xhaleshanu në lumen që rredhin. Ashtu që she përshkruan edhe Allahu xhaleshanu për xhenetin që sytë e njeriut nuk kanë pa, veshët nuk kanë dëgjuar dhe mendja nuk është në gjendje me përkufizuar për të mirat që Allahu xhaleshanu ka m'ia dhënë. E për këtë arsye, edukimi duhet me filluar prej prindërve. Nëse prindrit nuk zihen ndërmjet vete, nëse prindrit janë të mirë ndërmjet vete, nëse prindrit janë të respektuar ndërmjet vete, kanë me nxjerrë edhe vlat inshallah me lejen e Allahut azza wa xal, ashtu që i don Allahu xhaleshanu wa xhalal. Inshallah. Shifat që do thotë dhunti e madhe është dhe rasti më i mirë për të fituar shpërblimin e të madhit Allah xhalal në këtë botë, dhe në botën e mëshueshme që ka të jetë një familje shëndosh dhe të edujmë ata dhe ata të na ndojnë neve. O që kur jemi tek familja prap, shtrohet pyetja tani se çdo njeri për nesh kemi vëllezër, kemi motra, kemi fëmijë, kemi nanë dhe babë, dhe gjithë këta e kanë do të i dojmë dhe na dojnë, i duam dhe na dojnë. E kanë vendin e vet, mirë po feja islame pra çështë ta mëson feja neve që mi dash ata më, cilët janë më primar, cilët janë më të parë që duhet mi dash ta më shumë ata. Apo cilët janë ata që meritojnë respektin më të madh. Padyshim, pyetja është shumë e vet. Dhe gjithë dëgjuesit po besoj që e kanë këtë breng të mbrëmshme për mos mi ik pak asaj formës humoristike edhe për me bo ma të gjallë emisionin, po të na dëgjonin motra do të thonin gratë kanë përparësi. Po na dëgjonin prindrit, po na dëgjonin vllazit, vllazëm kiet gjakit, po ashtu motrat, neve do të na kesh. Merita fillimisht në respekt edhe në nderim shkon pak me radhë. Mos harrojmë janë të kategorizuar me këto punë. Gjithmonë Allahu xhaleshanu wa xhelalu neve kur kemi lind këtë fytyrë të tokës, kush janë ata të cilët janë kujdes? Pikërisht prindrit. Neve nuk e kemi, po them fatin sikur që kanë gjallësa tjera, kur i bojnë veçlit e vet me pak ditë ose me pak momente pas lindjes ato hecin, mas një javë mundin me hongër dhe mundin mu bon pak a shumë pamvarura. Neve jemi totalisht të mvarur ndaj prindërve tonë deri me një moshë deri mbylyk. Totalisht jemi të lidhur për të. Për këtë arsye dhe Allahu xhaleshanu wa xhelalu e përmend në Kur'an këtë punë. Thotë edhe kujtone çysh ishit vegjël ata ju rritën. Kujtone nimetin e Allahut që u çoi prindër. Andaj për këtë arsye, që ka thonë Allahu azza wa xal, fjalën më të vogël që është përmend në Kur'an. Of. Mi thon nona çu ma qit një gotuj.
mi thon, brenon, prit edhe pak, që ta nkry veç edhe çet postimin e po. Jo. Ose baba mi thon, haj çko ma bli diçka ndryshon. Çe bab veç edhe pak, ka bon, bre bab veç edhe pak ta kry. Jo. Zoti thot, as fin mos ju thuj prindërve tu. E për këtë arsye Allahu xhaleshanu e ka bërë të qartë. Nëse fjala më e vogël që është përmend Kur'an është atëherë respektin pas kuptohet se në zemrën e besimtarit duhet fillimisht më kon Allahu xhaleshanu e xhelaxhal. Pastaj në dashuri është pejgamberi alayhis salam. E pastaj vin prindrit, të cilët duhet më nderua. Po në mesin e prindërve kush ka përparësi? Të dy prindrit, domosdoshmërisht. Mirë, po nona e ka pak një përparësi më të vogël. Pse? Sepse nonat ka bart 9 muaj në bark. Për shkak të ndjenjave që gruaja, femra, Allah azza xhel ja ka bë të buta, ja ka bë sinqerta, ja ka bë romantike, ja ka bë të dashura ndaj vladit vet, Allahu xhaleshanu ve xhelaxhalu çka ka bë? Allahu xhaleshanu e ka vu prioritet në këtë punë. Domthon nonën. Megjithatë, që thashë edhe hadithin e pejgamberit alayhissalatu wassalam që 3 herë duhet nonën me shoqërua dhe 1 herë babën, kjo nuk lëmë nën kuptu që babën më anashkalua. Undhu billah. Zoti i madhrishëm Kur'an gjithmonë i përmend prindrit bashkarisht. La ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Tamam, pikërisht. Domthon të dytë, bile pejgamberis Allahu azza wa xal kur i përmendën prindrit. Është shumë e rëndësishme ditë këtë fakt e kum përmend edhe në shkrimet e mia që prindrit respekti shkon tu ju ngrit momentin kur ata fillojnë me i ka pleqëria që ka nevojë më së tepër. Dëgjom, kur jemi të ri, neve jemi të rëndësishëm për fëmijët ton, pak ata janë lazëm për ne, jo na lazëm për ta. Kur na takon pleqëria, kur na prekën, atëherë na kemi nevojë për ata. Sikurse prindrit ton që kanë nevojë. E Allahu xhaleshanu pikërisht e përmendën këtë fakt. Thotë dhe ata kur i ka pleqëria, dëgjoni sa me vëmendje. Thotë shtrinje krahun e mëshirës, shtrinje krahun e mirë ndaj tyre, thotë edhe thuju fjalë të mira. Sot shumë njerëz prindërve vet ju çojnë me hongër me pi, ja u bëjnë krejt kushtet. Mirë, po e mshelin babën e që nonë edhe babë ta kemi bën një sopë që tuna e mshelin mrenda dhe mos një fjalë. Jo. Ju lutem. Prindërve për posë që kanë nevojë me hongër me pi, kanë nevojë për gjitha ato nevojat e tyre. Bab e vladi duhet me shkuë babës mja që ka, po ku je be baba? Kur je kon i ri, je kon shumë burr i mirë. Çështu me fol pak mu gjallërua, sepse baba yte dhe nona jote bon vaki vetëm fjalën bil, kanë thonë 100 herë për me ta mësua ty për me fol. Bon vaki gjithë ditën është marrë me ty veç me të mësu mi gra bicikletës. Bon vaki gjithë ditën është marrë me ty edhe është kujtue që ti mu dok më mirë kur dalish për krejt fëmijëve. Andaj edhe ti ki mu marrë me babën, që ashtu që pëthot Zoti mi ju thonë fjalë të mira, fjalë të omla, sepse shumë jemi të ndërgjegjshëm. Njeri kur plakët dhe kur fillon mi bosh 70-80 vjet, ose e prek Alzheimeri, ose e prek ndonjë smundje, ose dëni telashe, ndoshta është i thinjur, ndoshta për shkak të ndin, sepse ty të tri ta ka bart gajle këto, ta ka bart gajle këto, ato gjitha. Andaj për këtë arsye, edhe ti si besimtar, ç'a duhet me bën babën tënd, nonën tënde, mi përqaf, kur o vlla, kur o i motër. Kur e ke përqaf nonën tonë, kur ja ke pudh ballin nonës ose babës, kur ja ke pudh dorën nonës tonë ose babës tonë, kur je kon afër nonës ose babës mi marr hajde sot, pi hypim kër, ku po doni me shku, ku po keni qef ju me shkua. Kur e ke bën këto? Nëse nuk e ke bën këto, ta dish që kimë dhon llogari karshi Allahut azza wa xal. Sot jemi në gjendje shefave ton mi u thur lavde. Sot jemi në gjendje besa dikush më na dhon pak të holla, jemi në gjendje me falemndru 100 herë. Para menone gjithë këta djemë që na kanë rritjon munue prindrit ton me na prun. Çka na? Atë ka shku mendja që shpo lutesh, ose kur ke shku në shtëpi, e keni provu me siguri gjithë ju teleshikues që keni evlat me shku me këshyr fëmin ton apo merr frym natën, kur është i smut ose kur ka temperaturë. Kur ke shku nonën edhe babën me këshyr? Kur ke shku për herë të fundit? Nëse nuk e ke bën këto, fillo boje, sepse zemrën Allah na rujt Zoti mundish me pas ndalalet. Me radh, pastajna pas prindërve vjen sigurisht me ato që nda shtratin, bashortja jote. Duhet mu sjell mirë, me pas edukat, mi thon fjalë të mira. Ditët e sodit kput na të kesh me një hoxhën ose dikon tjetër mi thon gruas, po ku je moj hyri, po ku je moj e mira dyons, po ku je moj çështu. Këto janë fjalët pikërisht që i ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mi thon bashortës. E Zoti çfarë po thot? Edhe pejgamberi sallallahu kur t'ju afroni grave t'juja, mos ju afroni si kafshët. Pikërisht me fjalë të bukura, me fjalë të mira. Neve dëgjojmë për çdo ditë në televizion e ka rre, e ka nxit dajak, ja ka bë kërkoj falje që po shprehe me zhargonin e gjuhës popullore. Mirë po, megjithatë
për hir realitetit që duhet me qenë afër, bashortja ka vendin e merituar. Po sigurisht edhe bashortja duhet me enerua burrin. Jo, e ndërsjellët me qenë raporte të ndërsjellta. Pse? Sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka urdhëruar këtë formë. Andaj edhe Allah azza wa jall s'ka dyshim të tri fet qellore që janë Islami, po thon krishterizmi kushtimisht, edhe hebraizmi, jo ditëve të sotmit, po ata të cilët kanë zbrit, të gjitha janë edhe ditëve të sotmit janë dakord që Ademin a.s. dhe Havën a.s. ose Evën e ka krijuar Allahu xhaleshanu wa xhalajal. To janë dakord të tri besimet. Andaj për këtë arsye, kjo është një bashkëjetesë në të cilën duhet mu martu për çdo ditë. Pse po them për duhet mu martu për çdo ditë? Për çdo ditë kur ngrehesh e ka një sprov. Jo fëmia s'ka bo, gruaja u idhnue, ti je idhnue, çdo ditë duhet njëri me bashortën e vet mu martu, po edhe bashortja mu martu me burrin e vet. Me bon sabër në çështjet e kurorëzimit, me bon sabër edhe me ngue bashortin, po edhe bashorti për kërkesat të cilat i ka të ngarkuar prej Allahut azza wa xal duhet mi krye. E jo bashortin, po marrim shembull molla Shqipronin ose molla Enesin hoqën ngojnimi veta bashortët e veta mos mingus. Ka logjik kjo punë. Absolutisht. E për këtë arsye Allah azza wa xal e ka vënë rand. Bile po tregoj edhe një rast kur jam te familja, dëgjoj sa çysh e ka krijuar dashurinë mes burrit edhe gruas. Në kohën e pejgamberit alayhis salam, gruaja Abdullah ibn Mesudit ka pas pasuni të madhe, ka pas allton, dukat të madh. Edhe shkoni dhe i thot pejgamberit alayhis salam, ja Rasulullah, a më dhon unë zeqat? Po, duhet më dhon zeqat. Abdullah ibn Mesudi fukara, burri saj fukara. Edhe i thot gruaja vet, ko më dhon zeqat? Thot, po ma jep mua bre se unë jam pa zeqat. Thot vallahi s'di, duhet më shku me pyet pejgamberin alayhis salam. Ku shkon me pyet pejgamberin alayhis salam? Po i thot pejgamberi alayhis salam, gruas i lejohet m'ia dhon zeqatin burrit. Mirë po burri, jo se burri e ka në mbikëqyrje bashortën e vet. E për këtë arsye neve i gjejmë momentet kur janë jashtëzakonisht brillante edhe të dashura që ndërsjell njëri ndërmjet vete me krijuar dashuri. Edhe diçka po më duhet me cekë kum përmend gjatë shkrimeve, dëgjoni të nderuar besimtarë dhe besimtare, musliman të mirë, në fe nuk ka turp, duhet gjonat me dal sheshazia dhe mu përmend. Asnjëherë mos provoni shtratnat e juaj me i përdor për me sankcionu e bashorti ose bashort anasjeltas. Shtrati në parimet islame është vend ku pajtohen edhe zgjidhen problemet e bashortve ndërmjet vete. E asesi me vun sankcione e bëjmë këto, jo. Sharti është vendi në të cilin bashortët afrohen njëri me tjetrin dhe i zgjidhin problemet. Dhe nesër kur të ngrihen mëngjes, ngrihen për mashallah inshallah me lejen e Allahut azza wa xal. Pastaj na vin vllai i madh, me rand vllaznit, pastaj motra e madhe, çysh janë fëmijët e nona, më të mëdhej, ashtu vin në shaj respekti. Andaj është bën një tejkalim shpeshherë me qëllim ose pa qëllim, nuk e di, mirë po Islami vlerën e motrës, vlerën e gruas ose të femrës ose të nonës e ka ngrit jashtëzakonisht shumë. Për këtë arsye edhe ka të drejtë çasjen trashëgiminë e babës. Për fat keq është mbluar fakt të për fat keq e kanë anashkaluar ose i kanë vënë sanksione. Nëse ti e merr pasuninë, mo nuk vjen këtu te baba, nuk e shkel jo, këto janë muhabete të rrugëve që i bëjmë ne për interesat tona. Andaj në respekt të jashtëzakonshëm, po nëse motra dëshiron me talon pasuninë, atëherë ti çka i thua? Allah i shpërbleft, bëj dua për to, e çka ti mundsi, unë po ja rekomandoj mundësisht masi gjithat pasuninë po ta leje, mundsoja një hax motrës çojën hax, edhe po aty sebe, një bakshish thjesht, një dashuri për merit, sepse pejgamberi alayhis salam ka thonë dhuratat që këmbejnë shtojnë dashuri. E ti kur ta blesh një dhuratë për gruan, blej edhe nonës një dhuratë. Kur ta blesh një dhuratë për vete, një partesha kat, bleja edhe babës një partesha kat. Nëse vlladi ton ja ke ble një ëmbëlsin, bleja edhe vllau ton një ëmbëlsin. Mos ja na shkalo. Për këtë arsye, edhe në çështjen e respektit, Allahu xhaleshanu wa xhelalu ka thonë shumë mirë, ka përmend. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nar. O ju të cilët keni besuar, ruani veten tuaj edhe familjen e juaj prej zjarrit. Andaj ai që është udhëheci i shtëpisë ose ai që është në krye të familjes, ai duhet më kon njëri mos thon politikan, se është pak banalizëm, po them diplomat. Ai duhet krejt ka pak mikëqyr, jo plotsu ka pak kërkesat, e besa kur ka nevojë ka herë mi këshillue, e besa kur ka nevojë ka herë me më të rrek vërejtjen, edhe me qenë qytetar të cilët më marr lakmi. Është absurditet
i sot i trive ton, kur familja ti 500 vjet, 600 vjet e kanë majt si burrat familjen, as nuk kanë bo prostitucion, as nuk kanë përdor alkohol, as nuk kanë bo tatuazhe në për trup, as nuk kanë hec me mendje madhësi, për 500-600 vjet e kanë rujt, ju kanë thonë shtëpia me dyert mëdhaja, kurse sot del mas 500 vjet, 600 vjet një djalë i ri bon, ose një vajzë bon punë të këshia, bon punë të liga, bon punë dyta, të cilat ja çet faqen e zezë 600 vjet i shkelen. Për këtë arsye, si cila familje duhet mu pregadit për këtë punë edhe mi edukue vlat e vetë që një dit mu konë krenar edhe karshi shoqërisë në këtë dunjo, po edhe kur dalim karshi Allahu Gjeleshanu hua Gjele Gjelalu. Hoxha nderuar, pam se Islami si e konsideron familjen dhe në anën tjetër pam se kush meriton, kush janë më meritor të fiton respektin dhe dashurinë ndaj prej nesh, pra. Tani neve na intereson kur jemi tek familja, pra si dhuratë që Allahu na ka dhuru këtë dhuratë të çmueshme, atëherë neve na intereson pejgamberi alayhis salam. Pra ky pejgamber i cili është dhe do të jetë deri në ditën e Kiametit shembulltyr për neve, çfarë raporte ka pas me bashkëshortën dhe çfarë raporte ka pas me fëmijët e tyre. Pra ta dimë ne se kush ka qenë pejgamber me bashkëshortën e tij edhe çush i ka pas raport me fëmijët e tij edhe na ta ndjekim ata. Kur flasim për pejgamberin alayhis salam, nuk do të na dilte muj me fol për Muhamedit alayhis salam. Pse? Sepse çashtu që thaje ti, Allah azza wa jalla ka përshkruar, ka thonë ai është shëmbulltyre gjithë njerëzimit. Sot në ditët e sodit neve mundi me marr shembull këtë dojmë, kërkuj s'nalën. Sa më rëndësi. Mirë po Zoti e ka gjetë pikën edhe ka thonë ky është shembulltyra e njerëzimit. Ky është ai i cili ju e keni referencë për gjithçka. E ti mundish me marr një lojtar, mundish me marr. Para menoje, pejgamberi Zotit o kanë çaq i mëshirshëm. Sa që i kanë dalë edhe lotët. Ka kajt mëre? Ka kajt, kur i ka vdek Ibrahimi, gjali vet ka kajt. Ata i thanë pranishmit ja Resulullah, tha edhe ti po kajt apo po edhe unë po kajt. Për shkak të mëshirës. Para menoje gjyshrit ton, besa dhe baballar ton. Në kohën e mahershme ju ka marrë, o kanë marrë me marrë fëmijën e vet, me ulën pranë edhe me dasht. Apo kemi ndëgjuar këto, marrë o kanë për çef me bërçafe me dasht. Po në kohën e pejgamberit alayhis salam, a pejgamberi alayhis salam kur ka ecë rrugës u ka nal fëmijët i ka për çaf. Ata i kanë thonë, o pejgamberi i Zotit. Ata fëmijët pikapish për çafa, tha çka kon faj unë që ju ala në zemrat e juja nuk keni mëshirë. Ason që ky pejgamber që Allahu ja zbriti dhe ndaloi vrasjen e vajzave të vegjëla, a nuk ka që ky pejgamber? A nuk ka që ky pejgamber i Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu që me dashurinë e tij i fali kur hynin në Mekë gjithë ata që i kishin botë lashe? A nuk ka që ky pejgamber i Allahut Azza wa Jell që mëshira e tij e pakufinshme që Allahu Gjeleshanu e ka begatu zemrën e tij të bekume kur hyni mas 3 vjet e izolim që ka pas 3 vjet pejgamberi i Zotit në karantinë ka qenë. As nuk i kanë qumë me hongër, as nuk i kanë qumë me pi. Njerëzit janë konë siklet matë, me gjitha ton ky pejgamberi Allahut kur e ka marrë fuqinë, çka boni, i fali gjithë. I fali pikrisht ata njerëz që ja kanë bërë këto të zeza. Është po ky pejgamberi Zotit i cili me gratë e veta u ka sjell jashtëzakonisht mënyrë brillante. Cila është forma që u ka sjell mas shumë të brillante? Para menoje pejgamberi Allahu Gjeleshanu wa Gjele Gjelalu, pejgamber i Zotit madhërishëm, që i ka zbrit Islami, gruan e vet që e ka pas me religion, me fe tjetër, Marian, nuk po i thot bonu muslimane përpos ato pele kur po ka qefa jo mu bon. As po vjen sepse ky pejgamber nuk bjerë ndesh me fjalën e Zotit, që ka thonë la ikrahe fi din, nuk ka dhunë fe. Kur kanë shku Fatimën mja lyp pejgamberit alsam vajzën për nuse, ka shku filoni, kanë thonë ja Resulullah, filoni po ta lyp vajzën e filoni. Tha nuk ja pas atij tas atij. Tha pse? Tha se njoni nuk ka për mi qu me hongër edhe me pi, e tjetri rri tan ditën me kam gjik në krah. Domthon i rrej bashortët e veta. Për këtë arsye pejgamberi alsam ka vu kritere. Edhe ka qenë i dashur me gratë e veta. Aq ka qenë i dashur sa është në qua ju ka ndihmuar grave të veta me lamjen e enve. U ka ndihmuar me reditjen e ose vumën në rënd të elementeve shtëpiake. Para menoj neve sot. Jo, më. Se bojmë, na nuk e bojmë këtë punë. Në realitet thonë se nuk e bojmë. Se po besoj që në përshpia gjithë jemi bo për me ndihmua ka pak. Andaj, pejgamberi a.s. është shëmbëltyra ma mirë. Që ka thonë pejgamberi a.s. Ma i miri prej nesh, është ai cili sillet me familjen e vet ma mirë. Thotë unë sillem me familjen time ma mirë. Që? Përgjigja
e përfunduar. Thjesht pejgamberi alayhis salam ka urdhëruar që njeriu mos sjell mirë me familjen e vet, me fëmijët e tij. me fëmijët e tij. Për shembull, me majt baraspesh me vllatë e vet, jo njënin me dasht më pak, njënin më shumë. Bile ulemaja aq kanë shkuar larg, kanë thonë sa që nëse dikush prej fëmijëve është pak me të metafizike, pak ka probleme shëndetësore, ka thonë qysh qëndron çështja e trashëgimisë, këtu na kanë bon pak lëshim që prindi me anue, jo me anue në çështjet delikate, definitive, po ka pak më animue këtij i cili ka nevojë gjithmonë me mirë kuptimin e fëmijëve tjerë. E për këtë arsye, ky pejgamberi i Allahut Azza wa Jall është shëmbëtyr gjithçka. Ky pejgamberi i Allahut Xheleshanu Xhelalu neve na ka mësuar të gjitha, dhe ky pejgamber na ka mësuar neve çysh me bon familjen e shëndetshme, që ky pejgamberi i Allahut është që ka mësue që gratë në shoqni e kanë rolin e vet, sepse Hazreti Aishës gruas vet ja ka mundësue që me i mbledh hadithet e vet, hadithet e pejgamberit sam, po dhe me qenë prej shkruesve të Kuranit. Transmetuese. E pikërisht këto janë elementet që ky pejgamberi ka bërë reform njerëzimit. Që çdo mundi me thonë, për çdo ditë mundi me vu sisteme, për çdo ditë mundi me vu rregulla, për çdo ditë mundi me vu mirë, po prej kësaj pike nuk mundi me lujt. Sistemi muslimanit është fjala Allahu Xheleshanu Xhelalu. Me qenë besimtar edhe tevekkulin, mbështetjen tek Allahu Xheleshanu me pas palekundme. Tevekkulin, mbështetja tek Allahu Xheleshanu duhet të konë e palekundme në çdo drejtim në të cilin neve jemi. Qoftë në sabër, qoftë në pandemi, qoftë në gëzim, qoftë në idhrim, kudo që të jemi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuk ndodh asgjë pa lejen e Allahut Azza wa Jall. Çdo gjë që ndodh me lejen e tlumit Allah atij i kofshin fal. Hoxh Efendi ka do shta ala shumë për të folur, po edhe ka që kemi edhe na kohën, po shpresojmë që në programet, emisionet tjera të diskutojmë sidomos për të drejtat e gruas, që në fakt kjo duhet folet ala më tepër, kjo temë është në vetë edhe që të flitet ala më tepër, po deri në emision tjera unë inshallah të takohemi dhe bisedojmë. Ishte kënaqësi dhe të falenderoj shumë. Inshallah Allah Azza wa Jall ju shpërbleft, dhe njerë rinis pas kësaj pandemie kur dilni djem dhe vajza, keni të kujdesshëm, rune moralin e juj, runu pri harameve të cilat mundni mi bon këtë fytyrë të tokës, dhe kthen ju Allahut Azza wa Jall, kthen ju namazit, edhe o xhallarëve dhe të gjithëve, dhe po e përshëndesim sigurisht iniciativën e Këshillit Bashkisë Islame dhe në të cilën je edhe ti pjesë e këshillit, të cilët kanë marrë për me ngrit sistemin e mësim besimit, sepse me një vend në të cilin nuk ka rini në për xhamia dhe nuk falet, atëherë asaj rinie merja 4 tekbire, falja xhenazën, dhe Allah Azza wa Jall na rujt. E për këtë arsye edhe një herë po lut Zotin që agjërimet tuaja, ibadetet tuaja t'ja pranoj, e lutim Zotin e Madhrishëm dhe kërkojmë hallallok nëse dikun të kemi tepruar, e lutim Zotin e Madhrishëm ditën kur dalim karshi Allahut me qenë dëshmitar që neve ua kemi thonë fjalët e Allahut Xheleshanu, dhe ne me qenë dëshmitar se ju na keni dëgjuar, e Zoti ju rujt. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zoti ndroft hoxhën. Allahu na roft. Të nderuar teleshikues, ishim së bashku me hoxhën Efendin, pra Enes Limani, ku e falenderojmë për zemërsisht u mundum të e trajtojmë dhe bashkëbisedojmë rreth një teme shumë të rëndësishme që e trajton feja islame. Prandaj jemi në afër kohës së iftarit dhe padyshim ju ftoj, mas pare ftoj vetëm dhe juve që dua t'i bëjmë në mënyrë më të sinqert, nga se këto dua para iftarit janë dua të cilët janë të pranuar tek i Madhi Allah Xheleshanuhu, dhe mos hezitoni, bëni dua për familjarët juaj, për nanë, babë, vëllezërit, motrat tuaja, për fëmijët e juaj, por edhe për vëllezërit të cilët i kemi nga feja, pra kudo që ata gjenden në këtë rrugën toksor. Prandaj deri në programet, emisionet tjera, unë Shqipran Salamat ju përshëndes me përshëndetje islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.